dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela dhe sot kemi vlogun e parë të shpjere. Është një ditë e hëndë sot. Akoma nuk kam gjëruar home tourin dhe gjëroj sot të cilin ju keni parë në këta moment. Edhe thashtë të filloj edhe një vlog t'ju tregoj pak si janë këto ditët e para. Se është një kaos e një rëmuj edhe nuk po mundëm të vjetin time në një vit. Por është shumë herë që të futemi në muhabet e filozofike të thella. Pra ndaj si fillim dhikëm të pim një kafe. Që thoni këtu afer kam Lidl, këshu që tani kam filluar tiket e Lidl, pak më shpejt se sa shkoja. Plus bleve një pelicja në të përdorura, a shumë e bukur. I kam qërë në lavanderi, dy të mira i që të shtunën, po harova. Ka harova, kemi njëmi punë, nuk ban me ndot me azja. Thim të shkoj të marrë tani, është edhe i qëndra e re, të cilës presefko me i magiz më në vuna thoj. E si po i thosh është i qëndra e re, edhe duhet pak... Të mësojmë të ambientojmë të shkoj dhe atje, se si me duket kur shkoj, nuk e di dhe rrugën mirë. Por, në të gjitha këto vështirësit, edhe të mirat ju, aty, me mua, të dëgjoni të grindin për sëri. Dikush më shkrojti në një koment që Angela do na mungoj grindja jote për shtëpinë, edhe nuk e kuptoj pse e mendoni që do ju mungoj. Po dihet që unë do vazhdoj të grindem. Grindja ime do jetë aty gjithmonë, për mua e për ju. Ja, ku e karnavalit kanë lënë shenjat e tyre. Ciao, vorrei ritirare. Era una pelliccia nera sì. Al nome a colli. Për këto erda deri te Lidli, se jam prej xhami me dru sipër, edhe kushtojnë vetëm 12 euro, ishin në ofertë, kështu që jam shumë e lumtur që i gjeta. Ka një bar aty, kështu që do ikta pi kafen aty. Duhet të dini që nuk kam gjetur një bar ashtu siç ishte ande që tulem të pi kafen tim rehat, nuk ka këtu. Kështu që ku gjej shkoj? E kam marruar telefonin në shtëpi. Edhe telefoni është grim pasi edhe nuk mund ulesh të pish kafen si njëri pa grim pas, kështu që get away it is. Fillo me mëngjes me problematikat. Ah, shkojmë të pim të kafen rehat në shtëpi. Jo, s'do të shmendem unë, s'do të shmendem. Bën ka edhe vapre, unë veç me gjupë, bën ka vapë, shumë vapë. Kemi Emilën që lef sa erë dalë me hymë në shpi. S'na pëllëshmë fare në të rinë në borë. Me zërë presim të futemi në shpi. Po mundojmë të mësoj të rjashtë. Qan, qan, që kur erdëm, qan. Nuk qan ka fare kolaj, një qenë që 3 vjetë është rritur branda në dhomë me ty, ta mësosh të rinë në borë. Dhe me thënë, në rinë në borën e Klajdi, që të rinë dhe Milo në borë, e Milo do në të i branda, nuk do në të rinë me në borë. E Bili s'kurim në në borë qan, se thot hajde një branda me mua, mos rinë ju në borë. Një drama. Ta hapëm këtë të shofëm qaj ashtë. Nuk kam shumë kontenitora këshu. E plastiket e di që në përgjithësi nuk bëjnë mirë. Këshu që i pash këto online që do dilnin e thash jo do i marrë unë. Kemi një të vockël, një të mesme e një gjasme të madhe që nuk është kush e di sa e madhe. Por okay, unë këto më shumë i mora që të fus ushqimet brenda që do ngelen për shembull. Themi tani kur ngelet do një gjell, do djath, do diçka që ngelet, e fut këtu brenda, fut frigorifer, edhe është shumë estetik. Shkon edhe me estetikën e kuzhinës time në përgjithësi që kam zgjedhur të kem drurë edhe xhame dhe drurë edhe xha edhe pop. Edhe enta palara. Ndërkohë këtë se kam vënë as edhe një herë në përdorim, kam frikë s'di si përdoret. Edhe që thoni, nuk e di, është gjitha pak disi. Një kemi kudi në çdo lloj vendi të mundshëm, nuk kemi arritur të hapim asnjë kutitë të sistemojmë. Edhe dy nuk e di si shtëpinë time. Nuk e di po kjo gjë ju ndodhi të gjithëve kur ndruat shtëpi. Thjesht nuk e di si shtëpinë time, nuk ndihem këtu brenda sikur jam në shtëpinë time. Më duket shumë e mirë për të qenë vërtet. Më duket sikur unë nuk meritoj një shtëpi të madhe ose që të ketë të gjithë komoditetet. Domethënë që është absurde të mendosh që nuk e meriton. Domethënë nuk e di ç'a nervi në trurin tim ka lëvizur edhe kam filluar po mendoj këto gjëra. Sa herë që shkojmë çepim kafe aty, se nuk ka se jemi shumë larg që aty dhe mos me doni, thjesht jam në çerekore me makinë, nuk ka se do ta bësh çdo ditë tani këtë rrugë. Sa herë që shkojmë aty them Klajdit, opa, arritëm në shtëpi. Derisa këtu nuk dihem në shtëpi. Më thekum që e larg që kur të arrim të gjitha gjërat, mobiljet, atëherë do duket ndryshe shtëpia, atëherë do fillosh të rehatohesh. Mase, yes. Rëmujra që kanë në së vend, s'kem qëtë me. Realiteti hidur. Dje po luenim këtu. Edhe shikoni? Flashback. E po menduat që mbaruam me këta murin, gaboni, sepse tani erdi rada i këti murin. Qa do na duesh idealisht këtu buri? Laser. Por nuk e kemi këshu që po punoj me livele. Po bëjmë do pjo pu. Bravo. Mi kam bajtur edhe tutat e veta Nike, e do i bej pise, pas taj do thët, s'kam tuta. Shh, shh.
Momentalisht po bëjm këto lloj vizat, do jen 1 2 3 4 e pastaj do i ngjyrosh. Si t'ja u saroj unë? Do dal çati deri aty, një si tip ylberi. E mbas 750 orëve që e doli dizajnin ka dalë shumë nice, shumë cute duket. Tani duhet të bëjmë ngjitës. Nuk e shan çokolladë edhe kjo punë ngjitësit, se mbas të asaj do dal drejt apo shtrembër. E gjitha kjo ideja këtu nuk është e imja, është kopjim, ja kam kopjuar vetë Tia, se është një youtuber e greke, e cila e ka bërë këtë në salonin e vet, kur e pash isha kështu, më pëlqeve, ja shmasi shumë, e thash, e dua dhe unë këtë në shpinë time, jam frumëzuar shumë nga jo, e nga shumë youtuber e greke të tjerë, për të kryuar këtë loj studio. Për e besi disclaimer, se do darë do njeri posto më thënë, e, Angela, ka i kopjuar, po e kam kopjuar, edhe. Dhe që do bëjmë sot katë vogla fare, ose do bëjmë pasaj me dorë. Me Leila, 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 Leila. Qka po do në? Hare, si duket? Erosme? Si përfundova, për sëri ti kemë robat brenda. Ti ke gjitho të oborë, për sëri robat ti ndesh brenda. Mos më gjykoni, e futa në dark, që ishin gjithë ditën jashtë, po në dark e futa brenda që mos ketë humiditet, lagështi jashtë. Kemi një tjetër bluzë të re që ja dhanë në punë nga fabrika e Clyde. Volisim këto. Këto kemi punuar ato 3-4 muaj që kemi bërë punime këtu brenda, kështu që duhet. Kam pa fund punë të bëj sot, kështu që duhet ta fillojmë herët. Zoti ta bëj herët se ora ka vajtur 10:30 tani po. Fillojmë t'i heqim qafe, që kur të vi Clyde-i të xhirojmë atë humturin që kaq shumë keni kërkuar, po më çmendni. Që thoni mora këta peliqen? Është nga një markë, thot Made in Italy, edhe ishte dhe numri small, që është numri im. Ishte në të përdorurat me të tipi 3 euro, dhe qka e këtil. E thash, nuk kam një, pse mos e marrë një ta keme dhe muna. Ku do e veshësh, nuk e di. Jo. Është e gjatë, edhe e mbushur e trashë, që dhe... Work it. Mora dhe libri edhe këta këtu janë sa profiterola. Po sa të mira janë. Serë që shkoj do marrë edhe një kutin nga këto. Kishte dhe këto me ullje 3.29. Por normalisht kushtojnë 5 ca, kështu që i mora edhe ato. Që e se plerash, gjitha një këshu të vockel. Disi fletan duar. O, pala që... Edhe këta setin e thikave jo të regova në Instagram, është durat nga një nga ju, nga Kida, të cilën e filmderoj këtu në YouTube shumë. Ka marrë pa fund durata për shpinë që kur hyrat e shpia, nga ju ndjekësit e mi, që më doni kaq shumë, edhe më mendoni kaq shumë që hyni në gjitha të mund edhe hargjoni gjithë kohën tuaj, akoma edhe rogën tuaj për të më bërë ma të lumtur, pra ndaj duat të them shumë falemderi, këta shpinë do me thënë, ishim gjatë gjithë punimeve bashk, tani po e mbushëm bashk, e shpia jonë, shpia e familjes AK, nuk është vetëm e imja, ashtu ndihem si kur shpinë tjetër e lam bashk, edhe këtu për sëri hyrën bashk. Edhe këtë setin, ta nuk që ka marja u të regoj. E këtë setin e mora në Amazon, është për shqeqer, kafe edhe krip, shumë seti bukur. Edhe mba një men që të shpja tjetër ju të regova këte që mora në të përdorura, plus blivat e IKEA edhe këto të dyja, i hoj që ato që kisha të shpja vjetër. Ajo që më mundon vërtet shumë e duhet se zbën të ble, është në makinit kafeje. Bej kafe në shpi, sepse unë këtu ku jam nuk po dalme. Si ju thash, nuk po gjej një bar që ndihem reha të shkoj të ulem vet. Edhe duhet të bej kafe në shpi, kështu që po. Ju pyeta edhe ju në Instagram, më thatë që është me shëndetshme ajo kafja e grirë. Unë barabart mendoj që do shkoj të kapsulat që të kuptoj. Plus pasje në Amazon, lince kapsula, edhe mund të mbushësh vetë me kafe të grirë. Do me thënë mos blesh kapsulat që janë të gatshme, se kushtojnë edhe më shumë që vërtet, më vurët më duke këtë gjë dhe është shumë, e vërtet kushtojnë më shumë kapsulat se kafja e grirë, por ato i blije në Amazon me diçka të tipit 14 euro, i mbushe me kafe të grirë dhe i vije të kafja, kështu që mund të kemi dhe atë si alternativë, do me thënë. Kutifus. Dhe këtu brenda, që është vendi provizor të themi të drejten, kemi futur të gjitha gjërat që na ka ngjelur nga punimet, latch, gjeso, suvap. Dita të ndrojme qarqafë të sot e Hanna. Ja, kjo është pjesa poshë, ju them që është hapur e deli organi e ma shpif. Më pëlqen fare.
Në këtë pikë ju kam thënë që Milo nuk hyp më në krevat. Kur edhe në të kjo shtëpi ambaset se krevati është i ulur. Nuk ka tentuar të hyp në krevat, ka ndetur gjithmonë te krevati vet. Ja ku e keni. Edhe kjo gjë më bëri akoma më kollaj se desha që mos ja lejoja të hypte në krevat këtu ku jemi tani. Ma mbush krevatin plot me lesh, prandaj jo se kam bezdi për punë higjiene apo njërën e tjetrën, se Milo është më i pastër se shumë njerëz që njoh, por celinte shumë leshe duhet ta fshija çdo ditë krevatin, çdo ditë. Nuk desha ta li aty te këtu, se do jetë edhe me leck krevati kur do arrit do shikoni. E kisha frikë që do të shmendem kur ta shikoja. Edhe po ma bëri shumë kollaj. Kam akoma kaq shumë gjëra të bëj, po përtoj duket. Besoj duket, nga që se po flas se nuk po bëj punë. Ngrihemi. Do t'ju tregoj një pako që më ka arritur. Është këtu, kaq kohë se duhet t'ju tregoj njëri pastaj ta hap. Clyde Spirit e ka hapur. Atëherë është nga Privilege Store pik 21. Ai sjell të gjitha këto gjëra në Shqipëri goca. Veti blen në Per Outlet në Bruksel edhe në Nederland çdo një herë. Shkon, kontrollon, gjen çmimet më të bukura, produktet më të bukura, keni marka nga më të ndryshmet, edhe nga ato që janë më të përballueshme, edhe marka më luksuri të tipit Prada, Gucci. Unë zgjedha disa produkte nga Carly, Carly imi preferuar, i cili ka pasion stilisti Chanelit, edhe pastaj hapi markën e vet Karl Lagerfeld. Aty gjeni edhe këpucët Nike që i bleva unë Leanës, se të gjithë më shkruajnë ku i more. Aty mund të shkruani gocës, është shumë e ëmbël, është një grua fantastike, do ju përgjigjet direkt mesazheve, do ju jep çdo lloj informacioni për numrat, ngjyrat, të gjitha. Do fillojmë se ka edhe gjëra për Clyde-in, për burin, i cili nuk durove hapi të parën edhe e veshi. Vajtëm në një fest për pavarësinë e Kosovës, edhe Clyde i thashë nuk më pëlqen, ozoj nuk më pëlqen, dua të vesh ato bluza të reja, dua të vesh bluza të reja, i thash, leri ti tregoj në video, nuk më la ti tregoj në video një herë. Kjo është bluza që veshi Clyde, është një bluzë zezë me mangë të shkurtra, shkruan si për Karl, edhe materiali shumë i bukur, ka edhe këtu mbrapa logon. Të gjitha bluzat e Clyde-it janë në numrin medium, është 100% koton organik thot. Edhe bukura me këto bluzat me mangë të shkurtra, se do thua ti pse të marr këto, vetëm se është markë. Do ju them, sepse do i lani 7 miliard herë, edhe kjo do ngjelet e njëjta ngjyrë. E këtë ja u garantoj. Kjo është e mira me këto bluzat, plus është fantastike, për bura njërë Clyde veshë me Jinxe, e futi brenda Jinxeve këta, vurje një gjaket të zezë elegante sipër, e duke, mua. Të tjerat janë të mbyllur, sepse nuk e ka hapur, akoma. Kështu që do i hapëm bashkë, i shikoni si arin gjarat, janë të mbyllur në qeset e tyre, sepse vinë nga dyqanet oficiale të gjitha, edhe në çmime shumë të mira. Kjo është një bluzë e Karlit për mua. Ka si ikon mackën e vet, edhe kjo është macka e Karlit. Do desha shumë të jema ca Karlit, se më duket të gjithë pasurinë asaj t'ja la. Me një fund me xixa, për një okazion më special, me një fund lëkure, me jeans, me pantallona të shku, me të gjitha. Ka edhe marka të tjera si të tipit Michael Kors, Calvin Klein, gjeni Adidas, Puma, të gjitha markat që mba se nuk mund t'i gjeni në Shqipëri ose nuk jeni të sigur për janë originale, këtu jeni të sigur. Dim si për është viti ri. Një tjetër bluz për Clyde-in që kur ma ndërgovi vajza këtë bluzën, se më ndërgon të gjitha videot që shife ka këte, ka e këte, kur e pash këte thash, wow, është fantastike. Ka Lagerfeld këtu është e qendisur. Do me thënë, nuk është stamp, edhe kjo e kuqa këshu jep një vibe shumë cute. Nice. Edhe ju e dini që një vesh bluzat e burit, kështu që këtë jam e sigur që do ja vesh. Kjo është një bluzkë për mua. Si ishte i zeza e Clyde-it, për kjo është e bardhë dhe ka të njëjtën të shkrojtur Karlit këtu. Edhe mbrapa si ju tregova, ja ku janë edhe etiketat, ju thashtë të gjitha janë të reja. Një insta story atje edhe do thotë këshorira që ju ka i natë kuj që ti kjo Karlin. E tani erdi momenti për gjën më të bukur, më të bukur që ka kjo pako ja. Është një kuti, kështu që dihet që brenda ka këpucë. Ja të gjithë informacionin, numri i këpucës e njërën e tjetë. Ka qesen me të shkrojturën e Karlit. Sa të bukura janë këto qizme, nuk quen. Apo gjysmë qizme. Janë këto gjysmë qizme, të shikojnë këtu të... Po sa elegante, sa shik që janë. Këtu para është ky materiali, e dini që ka dalë shumë në modë që vesh Kim Kardashian, e Kylie, e Kendall, e veshën të gjitha këto influencerat e famshme. Jo, sa unë po, i njofën edhe ato disi. Ka këtu këta të Karlit shkretur në të bardë, edhe ka detaje lëkure, të cilat adhuroj, sepse unë vdes për roba lëkure, e dini këte gjë, edhe kur i pashë të thashë, jo duhet të bëjnë të mija, duhet të bëjnë të mija, edhe njerës po flasën për çmime shumë të mira, do me thënë,
Mund të kushtojnë te Zara një palë këpucë 60.000 lekë, diçka e këtill. Këto ishin te 100 të pak euro, por ven edhe ulje, ka edhe kohë ditë që ven ulje, vajza, prandaj duhet i bëni follow, të shikoni edhe ditët e uljeve, edhe se sa ti rritja po në Zarës 60.000 lekë për një palë këpucë, marë këpucë të firmosura, të Karlit. Mila, të pëlqen këpucët e mamit që ka veshur me tuta Nike Zipper. Tan. Po i bëj thjerë publike burit të më nxjerr për darkë që të mund të vesh këpucët e mia të bukura. Tani shohim çfarë kemi, si mundemi të rregullojmë. Po. As këtu nuk do nxjerr rrobat e mia. Po mundojmë t'i ndaj në bazë të ngjyrave, që të jetë edhe pak më bukur nga ana estetike, nga syri, kur i shef, edhe të jetë edhe më kolloj për t'i zgjedhur për t'i veshur. Tani këtë ta mbaj apo ta vë në shitje? Xhaket lëkure. Jo, është e bukur e duhet. Dua ta mbaj, çka shumë e bukur. Pash disa foto në YouTube, si ndajnë ngjyrat në një dollap, edhe jam munduar të hecë pak me ata. Okej, për Klajdi nuk ishte vështirë, se ka vetëm të zeza blu, bardha bezh. Ah, paltoja i në kafe i gjatë! Kam shumë palto, shumë palto. Dua të blej dhe varset e tjera, por që nuk është shumë e rëndësishme në këtë moment. Tani fustanat i vet bashkë me këto gjërat, apo duhet jenë veç, si jam e sigur. Bera, një du se kisha vërtet shumë nevoj. Kam kuptuar që nuk shkon me estetikën e bërë një stime ato peshirat më shumë. Duhet blej dhe të bardha. Njafton që Klajdi mos e shoh këtë videon e mos e t'i përgatit. Sa erë që thim duhet blej me ta përshpim, thot njaft, nuk do blej ma zera, prit të marë mbete. Unë pres për estetika e videos, nuk pret. Hap ta i roset, për ndërko bagjuri o shqiprishur këshu që durim derisa të vinë dritarit e reja. Durim derisa të vinë dyrë, durim derisa të vinë krevati, durim derisa të vinë divani, durim derisa të vinë karige, durim derisa të vinë tavolina. Durimi është bërë shoku një mingush kote fundit. Që theme dhe të fortën me këte... Qa që të rubinetën e dushit që morëm, atëre, morëm të rubinetën e dushit që e pam në liber, në katalog, ishte e bukur. Ka që mbarovi puna, nuk e se didim diçka më shumë, apo deshim diçka më shumë. Në ndoli që kjo eshen rubinet termostat termo, në me thënë që regulon gradët fix atje ku do në ti të jenë gradët. Ka ty të shkrojtur 38 që eshte grada perfekte për trupin e njeriut, e mund të ngresh e ta ullësh me një grada, dy grada, po ta logarisësh. Gjë që nuk m'intereson fare, do me thëmë njafton të danu i fëtë të ujë ngrot, e ka që nuk ka se m'intereson të ta di. Po ne isen e pam e bukur e morë. Hymë natën e parë në shpi, deshim të lashim, nuk dilte, ujë, binin pika. Morëm në orën 10 e darkës e draulekun të shkrej telefon, lam nam ishte dhe dit e djel, të pak të në shrobion. U tha, kontrolo ato, pa shu i hapur të tubat. Ku e ti, unë e mora me kamera i hapur më duke. Nese, e rrgullovëm, diqka bërëm, diqka shtipi Klajdi, po dilte ujë, okej. Dhe është dhe unë të lajë, më keqën, unë s'po kuptoj ma azja. Po lajësha me ujë të ngrot valë të përvëluar edhe me pika. Edhe kemi dy javë që jemi në shpi, e nuk na dilte ujë ftot, nga kjo rubineta. Nuk dilte ujë ftot, nuk dilte ujë ftot, lajësha me të me ujë të ngrot, që të pak të nësuam si të rrgullojnë presionin, që mos dilin pika po të dilte ujë të ma. Edhe djerë dhe hidrauliku, sot është era parë që po lajmë si njeri në këtë shpi, e edhe më thaj që thjesht nuk ishim ndezur rubinetin e ujë të ftot. Që t'ju them tani, kudo që të kthehem, unë kam edhe një histori të re, t'ju them këtu brenda, po nejse. Erdi edhe mreti, erdi bosi. O bos! O bos! Qa bëm këture, ortaj, të studio. Të studio, po mundohemi të kuptojmë që si të marrëm këte punën. O, ortaj! Që më ty që më shtu? Që andej. Që andej. Edhe Camilo që ngeri e shë të kërku lajka. Jo, jo, fare nuk po kërkon lajka, fare. Që ke? Fare. Si do ju bëj mirë se ardhe në shpin ton të re, pa u lyer pak, të bëjmë pak njerë. Ti u me prej si një zonje shpisë se është të duhet. Qarë të veshëm tani? To be honest, I have no clue. Vesh bluzën e Klajdit që ka përdorur edhe edhe është për të larë, why not? Ti syej me këto. Të bëjmë edhe këta, sipër, që shkon me pëntëllunkat. Is it nice? I'm not really sure. Buri thot super, gjaketën për e mbaj, që tani është prezentimi, është home tour-i, do me thërë është e video që base mund të shikojmë fëmi tonë, po do kemi një ditë, kështë që do t'jeme bukur të kjo video. Dhe mbaj gjaketën, më pëlqen. Veshë njërë që këpucët e mjatë, si të duken këpucët e mjatë reja? Look at this! Look! How fashion number! Ku do më nxjerë sot që baraj bukur? Ku? Të pak të në McDonald's më qo! Po jam e do të zërë këtu në hëmboj. E të tani këtu jemi dotemi të doma e gjumi. Mbaruam, e gjyruam ba 7 miljard orësh. Nuk e keni ide sa gjunat më vjetë që duhet të ndrojmë.
Mirë më njësë ka dita tjetër. Harova dje që po gjiroja vlog. Mbaruam filmimet në orën 10 e darkës. E pastaj bëra një pjatë makarona, hangër me fjetë. Do futemi këtu, të vim një lavatriqë me këpucët e Klajdit, që jam bërë qelbur. Nuk ju kam treguar këtu, po këtu si që programua u fut lavatriqja. Si fillim lavatriqja aty, koshja aty. Këndek kemi akoma gjëra që nuk jam vënë për vende, por okej. Okay. Aty lart kam vënë detersivat si ju thash. Lavatriqja që unë zgjodhësh nga marka Bosch më në fund. Ju thash historinë time me lavatriqen, që e porosita në fund më than që nuk do marri. Atëherë një ndjekësi që po bën edhe ajo shtëpinë vet, më kontaktovi, jeton këtu afër e më pyeti për pllaka. Kështu që unë i dash numrin e Klajdit të flasëm për pllaka. Klajdi nuk ka se shet në privat, Klajdi shet pllaka në klient në dyqane. Por me që ishte ndjekse, ishte këtu afër i thosh vetë telefono Klajdit, shit kur ka kohë kaloni ande. Edhe duke i bërë muhabet buri i Brisildës me Klajdin Artu, këtu që po doni gjëra elektrike për shtëpinë me qajin e po mirim shtëpinë të re, ti themi sepse do na gjendet në çmime shumë të mira direkt nga kompania Bosch me garanci 10 vjeçare. Kështu që i kërkova për lavatriçe, u përfundova të marr serie 8 sot këtu edhe është profesionale. Ka pafund gjëra të mira, çka ju them tani. Do me thënë, duket sikur më bëhet për mirë ajo puna e lavatriçes se po grindesha që të marr një akoma më të mirë. E zgjodha 10 kile, edhe këtu thot ai dos. Edhe ka këta këtu për ata aromën, zbutësin, edhe këta për detersivën. Ç'a bën ti? Fut këtu brenda detersivën e zbutësit, edhe kjo dozon në bazë të rrobave sa duhet të marr. Që kjo gjë është perfekte sepse unë jam tamaçare, e kam gjarë babit tim, jam rrobë tamaçar, edhe mbush aty me zbutës, mbush me parfum, mbush me detersiv. Unë e çoj një detersiv një javë, mbaroja direkt. Me këtë kam shpëtuar edhe nga kjo anë. Plus kishte këtë pjesën këtu që e lidhje me robinetin e ujit, edhe ky është një filter ku të gjitha ata qelbin që mbledh lavatriçja aty te pjesa e elastikut, kjo ekziston aty që mos e bëj kjo lavatriçja këtë gjën me qelbin që bëhet si gel kafë me të. E pastaj çort ju them, lidhet edhe kjo me telefonin, harxhon shumë pak ujë, domethënë me një lavatriçje normale me këtë e risparmioje, si ta themi, kurse je pafund ujë. Edhe un tani avash avash po mësoj ta përdor, mos mendoni se bëra eksperte me një javë përdorimi, dy javë përdorimi. Doja heq një litset këtyre kputcëve, gjë që mund ta kisha bërë nga brenda, thosava tani. Histori e re, kur fshiva këtë dhomën e drurit, njerëz nuk mund të kupton, nuk mund të kuptoni vuajtjen time kur fshiva këtë dhomën e drurit. Herën e parë, fare që kishim parë këtë shtëpinë, kur erdhëm ishte behar, edhe pas që ajo që kishte këtë shtëpinë i mbante macet këtu, ju thash kishte një 11 mace. Prandaj ka vënë edhe këto dyer që janë kështu, që ta lërë derën kryesore hapur për çon dyer ajër, por mos munden të dalën. Kur hyra unë të pastroj këtu se kishte qime në çdo vend të macëve, u bëra keq njerëz, sepse ju që më dini e dini që kam alergji. Ju që s'më njihni, po ju them që kam alergji. E unë fillova të pastroj këtu, edhe më fillovën syt lot, më skuqën, më bën kaq, më fryn. Nuk po mirja do të frym, veç kollitesha, po kjo dhoma duhet pastroheshe se unë kisha kupin me rrobat që prisni. Lavatriçja duhet të vjeshe në vend. Edhe u bëra aq keq që nuk e keni ide. Thashe të vlogu i radhës që ajo ka mace, më shkroi ti një ndjekse që pse thua kështu edhe ti ke qenë. Nuk e them për ata unë që ajo ka mace, nuk e gjykoj se ka mace. Hallja që po të kishte qenë, barabar do fshija e do isha mirë. Por ja dola edhe nuk vdiqa. Po dalëm, sepse po vjen Klajdi, do ikëm të marrë një porosi. Tani me adresat janë bërë gatrime, kuptoni marrim porosit të shtëpia e vjetër, edhe nuk mundem të ve adresën time që jam këtu tani, duhet të shkoj atje ku kanë zyrën këta të korierve edhe të marrë porosin. Kështu që po vjen Klajdi që t'ikëm të bëjmë edhe këta. Më duket të shpakoja e fundit. Hello! Hello! Hehe, e mora! I bëjmë një salat burit, se do këthejt në punë. U ben dritë e këpucët, e do i lem këtu në djel, ishala thajnë, sepse edhe pse ka djel për ftot këto ditë. Dhe grand reveal. Ishin me ullje, po kërkoja pantalona të zeza, elegante, mos me gjukonë. Jam kështu këtu, edhe vin të hapur a poshtë. Beli më rinë fix, të pak të kjo është një gjë e mirë, sepse mua të beli e kam problemin që nuk më rinë të mamë. Por poshtë janë pak të gjatha, edhe duan prerje. Mirëmëngjes, dita tjetër. Dhe doli video tjetër, njëra që pëlqevi shumë shpia, nuk e besoj dot. Ai sikur po prisja provimin tuaj, isha në si
klip kur postoj video, thash, ndërpëlqej dhe më keni shkruar kaq shumë komente të bukura, pozitive, urime, faleminderit, edhe ju uroj të gjithëve një nga një që plotësohet ajo që zemra juaj do. Faleminderit pafund. Kam këtu diçka që do na ndihmoj të bëj. Faleminderit. Ja kosht. Çfarë është kjo këtu do thuash? Njerëz, është një robot që fshin vetë shtëpinë. Do të thënë ti mund të kesh ikur, ai është në prizë, e shtyp në telefon i thua, "Fshi pak shtëpinë sepse po kthehem me vjerën edhe nuk dua të shoh rrumujën, për shembull, themi tani." Edhe kjo fillon të fshin. Kjo është marka Netsvor, është 520 modeli që kam unë këtu në këtë moment. Edhe jo vetëm fshin, por edhe lan kjo. Prandaj më pëlqej vetë edhe fshin edhe lan. Shofum tani si është këtu brenda. Kemi librin të cilin duhet të lexojmë që të kuptojmë çfarë do bëjmë. Ky është roboti. Ky është pse pjesa e leckës, si e shikoni, që mbushet me ujë. Kam parë disa video tutorial që të kuptoj edhe unë si funksionon. Ka edhe një tjetër që ta ndrosh kur të bëhet pisë, kjo do e fusësh ta lash se këto nuk hidhen, lajn. Ke këtë ta ndrosh. Ka edhe një mini telekomand që mund ta fillosh edhe ta programosh këtu, po nuk do nga telefoni. Supozoj bateria njëra tjetra. Pas ka edhe mini filtra, besoj edhe këto janë pjesë ndrimi, kur lam filtrin që ka brenda, ti vesh të rejat. Nice, më pëlqen kjo se me të madhin që e kam paguar gjithë ato lek, nuk e kishte filtrin që e ndroje kur e laje tjetrin, u detyrova ta blej te Amazon, kjo të paktën e ka. Me zërë për përës lave në punim. A, ja me në kam kat. Këte në kam kat që rrëtullon të tuku. Edhe kje edhe një mini fsheska që të fshis të kam kat. A, nice. Karot kat, ka edhe këta pjesën këtu që këtu do grumbullojnë bisleqet, që i me të milës në rastin tim, të cilën e heqe dhe i pastronë në fund. Sa shko rikova apin që të regjistrojemi direkt këtu tani? Mire kam unë njërës, po duhet ven njërë në prizë, supozohet. Duhet të shtyp këte. Welcome to your sleeping robot. E besoj që tani thje shtyp këte. Do me thënë kjo do pastroje dhe unë tani do mere me halet e tjera të shpistime, fantastike. E shikoni që lëvizet ajo pika e kuqe. Është kjo gjaja? Që po lëvizet e po të tregon gjithë hartën e shpis, ku ka vajtur, ku ka pastruar, ku jo. Dua tani të shofë që kanë të kjo kutia, të tipit këtyre, që të filloj t'i ve këtu t'i keme më kolaj, t'i gjej, t'i shofë se sa të rinë aty. Të tipit këshut, jenë njëra me tjetrën, edhe i shofë edhe i marë kolaj. Këtu kemi të gjitha ato, blinki të që vem në qafë. Të gjitha këto tenis do i ve këshu. Ta për shumë bëllë dua me kutinë vetë, do i le me kutinë vetë, nuk i e bezdim pëllët edhe hapet normalisht. Shofë që kam edhe disa këtë. Nuk i bente mami të naze e hulja s'kjo, këshu që më ngelli mua, e desha, po desha t'i bente edhe mamit. Dhëthka të tjera. Barovi, e fshivi t'i gjithë shtëpin. E tani duhet të hapë që t'as bras. Shikoni, kam bledhër t'i gjithë pislu që qelë bret. Kam dalja se këtu kam plerat njerës, nuk i mbajmë brenda. Tani t'ju zëmë të vërtit njëm shumë të nduar që të provoj të shofëm edhe si lan. Edhe këtu e mbush me ujë tani. Nuk thosh të brenda po lejoj të veshe i laq. Këta nuk e di brende për herë të parë do e ve me ujë. E pas taj do marmë shumë me info e do shofëm. Edhe ja vem këtu. Atje ku ishte fshesa. Go. Qëllëpsir, ikë që pëmë bëmë pisti, kulana jo. Hajde, hajde, nusja, shpistë, kavjera, tysi, dritë, ma bënë qimenton të pastër, ti. Nuk është mirë, gota, e shikoni, nuk është serezi, ja. Mëfti ishën shkallat, në papa fingo. Po kërkoj unë atësat e mija të tjera, i gjerë, nuk e di ku janë, është plot. Kuti janë e roba tona. Që duhet i zbres Klajdi. Shikoni, ka hapur kuti që të shofë qërë kam brenda e mi ka lenë këshu. I am here. Kur që me i kapi? Kam këtu klepsidrën që duhet a vem të libreria. E si duke në nasa të reja në krasima atot që janë të vjetra, sa do të vjetrat, i këna i shkëlqimi, duan e ndërguar në pastrim. Sa super shumë gjera kam që i kam haruar, këshu që tani njerëz edhe hajdutët din ku i kanë të gjitha gjera. Kështu duket, këtu kam ven vethkat, i shikoni kam dar gold, këtu janë ato që janë si në gjyre argjendi, jo që janë vërtet floriri dhe. E këtu nazat janë gold, janë ato që janë si argjendi, këte kam ven vethkat.
perlat, këtu kam vënë ca gjëra të Klajdit, janë më shumë gjëra behari, ndërsa këtu kam vënë aksesorë për flokët që nuk para i përdor. Edhe këtu kam vënë maskën e syve atë të Lily Silk, që ta kem praktikë sa herë më duhet ta kem hop, e marr e nxjerr, të që nuk desha ta hiqja nga kutia dhe këto nuk do rrin këtu, thjesht nuk e di ku ti ve për momentin. Po paska hapësir plot, sa praktike është kjo gjë. Erdhi, edhe as nuk ka hequr xhupin herët, as nuk ka hequr xhupin. Ulet çep aty statistikat e YouTube-it. CATV, delësi, që gjupin s'ka hequr, gjupin, gjupin. O lus, o lus, o lus. Shive, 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 shive. Në s'ka të ceni. Kur do më mbaroshve, murin? Kur të mleshe rahat. Speca? Me djatë. Qime tradicionale shqiptare. E kemi djatë feta që ka sjellë babi nga Greqia. Lulka të mja vdi që njërës mi ka blerë këto anë apo bën nga bje ditë. Më vjen keq t'i heq, po ka e dur momenti. Të mblej burit të reja tani edhe Pivëm kafeçkën, erdhëm e pivëm këtu ku e pinim gjithmonë, sepse mua më mungon ky vendi. Fal, ku do ikim ne? E tani do ikim ne të përdorurat në Modena. Ah, jo te Beba. Jo te Beba, në Modena. E po edhe Beba në Modena. Jo, po Beba është privat, mund të shkojmë të dielën te Beba. Okej. Okay. Klajdi don tik te Beba, se te Beba kemi marr ato skulpturat. Po, nuk kam as skulptura Beba, i mbarovi, i morëm. Gjetëm këtë tip dollap këtu. Qesh prej bambuje, ratane këto. Kaj 70 euro, shumë e shtrenjtë. Po shiko këto që komodina ka. Që kanë edhe dritën këtu, super vintage. Edhe një pasqyrë prej bambuje, edhe këta mund të avem jashtë në obore të shifemi. E, menduat që do dilja me duar bosh? Gjetat sa gjera, po më vajtën 11 euro edhe e thash nuk do hargjoj unë edhe 5 cent për qese. A bori, sa pa knaqe sot? Shumë, lere ma! U shkriva fare. Tani po ikëm në të përdorurat që do Klajdi. Ju thash po kërkon statujen. Po kërkon statujat. Ja kam bërë fiksim. Për ju që jetoni në Modena është edhe kjo Beba Mercatino di Uzato. I njoft të gjitharet në çdo kilometër njoft ku ka edhe të përdorura. Po kërkoj edhe disje që të dëgjojmë në shtëpi, po nuk gjej ato që dua una. Edhe këto janë të bukura për cappuccino. Gjeta një disk të Cicani. Edhe nuk e besoj dot. Në mes. Si ka emrin? Cicanis. E si vjen turp? Ty të vi turp që mendja jo të qelbur me ndonë të gjarat. Cicanis pra si ta ketë? Cicanis e ka emrin. Ju që jetoni në Greqi e njifni, nuk e besoj do të që në mes të Italis gjeta Cicanin. Shofëm të një të gjithë bashkë që ka marë Angelka. Mëra këta është nga marka Kacharel, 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 nuk e di. Po është kjo bluja shumë e bukur, edhe si tip kastor. Duke të ngrotke edhe mbaja mend nga shumë videot në TikTok që kam parë që i blejnë në Amerikë në thrift shopet, mbaja mend që ishte një markë shtrenjtë, pas taj kontrolova e vërtet është markë shtrenjtë, si Marie Klatë, se nuk e shop dot. Wow! Ska mbaja e së që të rikë më burë. Gjeta, një blazer, crop, jeshile. A, po ma vend diskon gre. Ja si duket, jo me këto roba, po e kuptuat. Që të digjoj diskon tim pastaj. Është këshu, e shikoni një ngjyrosë shumë e bukur, me i dini Italie të gjitha, e kishim bërë nga 12 euro 8, i thash mundesh të maullish pak e mala 4, këshu që nice, është kjo si tip gjupje dhe poshtë ka edhe tuta të bardha, është për ski, është kur shko në dëbor për ski. Unë gjitha këte, ma nan falash, që të në mere, se vetëm hanë edhe ban nevoja. O shpirti! Kështu që falim dere. Edhe po, edhe këta, edhe diskun, e mbaruam. Sot po gatuajm këto kritharakja që quhen në greqi, këto makaronkat e vogla. Vura njërë ujtin të zjej këtu me salcë domateje, tani hep këto. Ej, Google, meti timer 2 minuti. Në bas 2 minutave e nxjerë, edhe tani
për 40 minuta do i le këtu që të pinë lëngjet e tyre, të pirë i lëngun e vet makaroni, edhe bëhet, po sa e mirë bëhet. Unë si kam pas kërë ndonjëherë këto kur i bënte mami ime. Gjetëm të recetën që super e thjesht, thash hajt ta bëjmë. E dini që më pëlqeve shumë. Hey Google, me ti timer 40 minuti. Jam që jam, do i them nuses të më jap një të lartë tani. Inicia apo lire? Bravo, atë keqen, ty vjera. E shikoni si len ujtin, celan. Më në fund njerëz, më në fund ta përfundojmë këtë se nuk duroj dot të shikoj çdo ditë që hyte dhoma këto. E, sa bukur që po del. Wow! Bukur, shumë bukur. Sidomos që e kam bërë unë. Këtu njerëz jashtë banjës, do me thënë, kemi këtej që janë të gjitha tubat e ujtit, okej, të shpis. Edhe tani e morëm kapakun të ambulojmë, se nuk do e lejmë këshu kapakur. Unë të lash tani. Të lumëshin duart edhe videologu. Dua tani të them nuses që pëmbaron punë aty të shkoj në vend, të bëj këshu rikarikare. Hajde, nuse, hajde! O, lullu s'ka ceni! Pa shkon. Ja që i gjeti vetë rrugën për të rikarikuar. Me i menë qërë se ty është një robotik. Milo, do të shesë ty e të mbaj robotin. Okej, okay, Google. Google-i në tha. Që, kaluan 20 minutat. Nuk e dhja që kishe do një ashtë! Pesi s'ken dhe le. Bivim tani pak rigonë. Më pëlqen çdo gjë që gatuaj tani, të hate këto bole, të kisha blerë në kruj, në behar, e ka marrë vetëm dy, e salatën, e supën, e çdo lloj gjëje që gatuaj. Por u pendova që ka marrë vetëm dy, në behar, po vajtëm për sërinë në Shqipëri si bjerë, do marrë edhe një 3-4 të tjera. Si kur duket ushqimi më i shishëm, pa i vure këtu brenda. E këto lugët e pirunit të kisha marrë të Casanova, edhe nuk, duhet marrë ato gold, duhet marrë një palmengjur gold në Amazon ose edhe në AliExpress fare, do shofë. Guzhinjerja e zemrës të ka bërë ushim. E qava, bravo, më qoftë. A jam bërë super guzhinjere, nuk më kap njeri do të me tani. Qia si baklava si njërita, ka dal një mrekullaj. Bravo, buri, shumë njeri pas ke bërë edhe atje. Pri. Lere ka qilë e rrëse që mështë. Këhërë. Qa mbeza? Ande. Ikëm pak në super, se faktikisht nuk ishim qatë të hanim, po mendonim. Vajtëm për tjetër, dole me të tjera, e dinu ju së shkojnë të mua betit. Gjitha të Lidli këta me 10 euro, e mora, që të shtrytë portokal. Mora ca lullet, si qënë këto lullet shumë të bukur, edhe në gjyra kja shumë e bukur. Gjeta fara. Kam qënë në drekë që po e thimë t'lajtë e shkojmë të Turku të marëm fara. Së më qovi që së më qovi e janë. Më dëgjovi zoti edhe i kishte Lidli. Një shishe verë edhe mora edhe këtaj që si tip aperitivo thoshte ishte me lullë shtry dhe t'a provojmë. Po është budalalik 5 euro kotë. E kos, mish, hudra, kungull, dzukine, kolokithake. Edhe këto patatet që dojbim tani, patatet embla, ma tha truri, këshu pas një recepe, thash hajde ta provojmë. Nga ta filloj e buro tani, s'po kuptoj nga ta filloj e dhe unë. Qa të marrë nga lartë? Atërën, nga lartë, librat ku janë. Skritriqen. Ja, te ke parasyve ka. Ta që e lartë? Po. Prurë edhe këte. Qërë është ajo? Ah, bravo. E, po kornizën ku do e venë, ka një Jo, është vërtet se duket si e ka thyer Peruni. Kam frikë vërtet. Që do bëjmë nuse për shtëpi edhe këtë nuk e përballoj dot. I dhe Valenti. O mos u kave. Valen. Qeni janë, po nuk ka shumë i bullizuarit në botë, atëherë është nga top 10. Sa mirë duket me kosin. Genius. Kosi im. E çka lidhje ka? Nuk të pëlqej fare bore. Po mirë pra thash. Fare. Puthi. Puthi, cive që të mërë të tonë. Mile dhe ti, puthi. Nuk kam pasyrë, e po mundoj të shkoj outfitin. Serving looks, I'm bringing sexy back.
Yeah. Ku jere? A, po shumë mendoja që ishe karigja, jo, këtu qënk. Nuk ju thash ku po shkojmë. Ikea, pse përfundova këtu, pse nuk më lindi mami me 7 milion euro? Të kisha lek, veç të designer ando shkoja. Ato nuk të mjaftoni, pa. Të gjitha këto janë gjëra më evolucione në botë, se mund të vini këtu si për kapaqet, edhe i organizoni bukur. Tapeti është një muhabet i dhimbshëm kur ke kafshë në shtëpi, për shembull, ky nuk do bente për mua. Ky akoma më keq, ky mbasi po është shumë i holl. Më duhen edhe këto gjërat për organizimin njerëz, po nuk po gjej, domethënë tjetër vend këtu, tjetër vend pas kësaj, nuk kuptoj ta zgjë. Shikoni gjëra më e bukur në botë, është tu isës ato pemët, e tuja, jo pemët, lulet. 3 euro njerëz, asgjë. Pasyra. Dua të marrë edhe një këshu fallë, so njerëz, se do e vdes po e mora originale. Edhe arsyeja për të cilën ne erdhëm është kjo, këmba e asaj tavolinës, vdiqa, njap. Jo për shokë asa. Zimra, do shkojmë të hajme po këthemi, a mos vdiqë, prit. Pa pagua jure të shke, sa të kesh gruan ti. Nuk ngjelesh pa gjë. Po vazhdojmë neve me dietat tona në McDonald's. Rrugës më tha, jam shëndoshur, zemër unë do marrë salatë. Ndërkohë tani ja futi hamburger, dopjo pite, këtu dopjo mish. Lenamle. Nuk është shimja, kjo është me salatë. Mirë se na erdhe në shtëpi, ti moj pema ti. Si duket për aty e mora? Hey, jam shumë larkë. Dhe ju bëjk holë që e kam shpinë rrumuj, edhe dua të filloj të pastroj. Mora këtë setin që është për krevatin, i bardhë. Dukë shu që futi asteket edhe një që futi organin. E bardhë thjesht, e qërë thot 100% koton, shumë dhe e mirë. Kjo për masat i mora king size, supozoj, 2.20 me 2.20. Dua t'i fusë të lajtë që më morën telefonin më thajnë që nisër dhe më silën krevatin. Edhe nisër që dhe më silën krevatin, dua t'i kemë këto të lara. Të qëjmë t'i thajmë edhe t'a kemë bukur nesër krevatin. Dy peshqira të vogla, të bardha, të thjeshta për duar. Një më të madhë për flokët e mia që i lidh. E mora një tjetër për banjë që është tapet, po në formë peshqiri, voliti shumë ai tjetër, po janë të bardha e bëjnë qelbur në sekond, kështu që të kemi një tjetër. E mora një tjetër tapet, por nuk është në formë peshqiri, është nga këto që si tip sikur ngjiten. Diçka të këtill. Nëse mora edhe këtë ta kemi. Mora këtë që ju tregova se do shikoni, do i bëjmë bashkë, dua të ve kapaqet e të gjitha të jenë këtu të organizuara. E mora pafund shumë, nuk po i kap të gjitha të këtilla. E dini organizues, sirtari, dollapi, më duhen edhe për rrobat tona, të mia dhe të Klajdit. E për këtu te boma e studios se të fush për shembull bateritë, kamerat, të jenë të organizuara. Mora këtë këtu, që është për xhamat, është për xhamin e dushit, është prej druri, edhe është edhe si për telefonin, domethënë ulesh aty te tavolina, mundesh edhe të ketë karikusin e veta karikosh, edhe ta mbash kështu të shohësh telefonin. Këto këtu janë që të vesh tenxheret e tiganit sipër prej drurit, se kam atë të aluminit u bën 3 vjetësh qelbur, nuk e dua ta shoh më. E dini, këta këtu gjën që heq çimet nga rroba të kafshëve. Edhe mora edhe këtë, është thjesht prej druri, që dua të fus këtu brenda sfungjerat, njërën tjetrin gjërat e kuzhinës, edhe të jenë të mbledhura kështu bukur. Gjë, druri që pret këtu verdurat njërën tjetrin, kam atë të drurit që bleva nga kruja, po kur pret aty sipër ngelen ato të thikës. Edhe ajo është shumë e bukur që ta prish duke prerë në përditshmëri. Do me them preferoj ta mbaj që kur vjen dikush ose edhe për veten time, se nuk ka se më vjen njerëj mua. Për veten time të vesi për djathin, frutat njërën tjetrën, se sa ta prish me thikat edhe mora një të këtill te IKEA 10 euro. Kishte dhe është edhe shumë e madhe. E fundit kjo këtu, po prej druri, që të vesh laptopin sipër, kemi një që ve laptopin tani, po e mban kshu laptopin ajo, ndërsa po ta vem laptopin këtu sipër do jetë fix. Edhe këtë mund të marrësh në krevat, e le kshu në krevat dhe ve laptopin edhe shef, kshu që morëm edhe këta. Mora këta këtu që është bashkë me ta aty, edhe do e montoj tani Klajdi aty, që të gjitha të gjërat që shikoni e rumurat, t'i ikën e të futën të ajo e bardha. Are you ready? Ready! Wow! Edi! E di sa bukur duket studio me afërditën me pe... Wow! Avash, për kompletuar. Edhe ja si dove këta, dove këtu brenda e dove kapaq. Okej, për momentin s'kam shumë, po në vazhdim mund të ke. Tu të futur edhe praktike për tu bëgapur yll.
Dhe do le këtu, sepse kam këtu t'i kanë njërën tjetër në nxereve tu. Dy të tjera që më ngelen, i vem përsëri këtu. Ideja ishte të ve këtu, edhe brenda të ve këte për shembull që laj, të ve pastaj edhe këto, e të gjitha gjërat e tjera. Okej, okej. Po tani që u futa në shtëpi, më duket që është ide më e mirë të ve këtu, e të ve të gjithë gjingla mingla që janë aty të mbledhura ashtu, këtu. S'ma previ mendja në atë moment, se do kisha marrë dy. Duket shumë e mbledhur e më e bukur kështu apo jo? Gjithmonë, gjithmonë, Klajdi ma lën të hapur këtë, gjithmonë. Nes. Duhet të kam ndërmë ajo kështu. Tani po, tani që e kërë burë. Hajde bëj gjitha të sërtare tani. Në vend të thot falem nërës, që jam ka që nuse mirë. E dollën disi këshu, do me thënë. Qarapet këtu të bardhat se këto vesh më shumë, këtu janë qarapet të zezat, të shkurtra, disa gjetat të reja. Këtu kam disa bralet, këtu disa sutjene, edhe pse nuk kam shumë, këtu gjeta të përdorura, të mbathura. Mund të them, jo okej që deri tani, të shofëm. Pa, këto të atlazit janë të gjitha për te kurosur, se janë bërë tani nga traslogu njërë lëmsh. Ju vuj kësaj këmba, më në fund! Opa, që... E, i madhja! Edhe në një fazë, vajtëm në të përdorurat edhe i gjetëm në këtë televizorin super vintage. Ishte para se të blinim shpinë, ishte 25 euro. Edhe ashtë janë shumë lejtë për të përdorurat 25 euro. Edhe shkoja e shifja, nuk e mirë të njeri. E në fundi tha Klajdi, do ma ullësh këtë të tamari, ala me 10 euro e morë. E nuk e kemi ide sa shkon me të gjithë studio. Kemi këtu pikturën që thash, do vjetë këtu. Shikojmë sa shumë shkon këtë televizor me këta pikturën. Thjesht, tani që piktura do vjetë këtu, kjo muri më duket shumë bosh. Nese do e mbush pak këtu, mbase, nuk jam e sigur, po mbase mund të vizatojmë në qëka edhe këtu. Nuk e keni idenë sa e lumë të rjam të këtë studio, nuk e keni ide. Nuk mund të kuptoni dashurin që kem hedhur të këtë studio, nuk jemi marrë me salon, me dhomë gjumi, me... Nuk jemi marrë me asgjë këtu brenda se jemi marrë me studio, sepse vërtet është hobi jon, por është edhe puna ime, po këtë punë po e bëjmë shumë dashuri e qef, edhe nuk e di. Jam vërtet shumë e lumtur. Ta luaj rozë këta, e morëm të bardhën, po ose të luaj një rozë e një tale të bardhë, të luaj rozë të bardhë dhe rozë të bardhë. Base! I like my idea, of course I like my ideas. Disi këshu duket edhe pjesa këtu me yllëverin, me ate, me këtë gjarë katedrurit, nejse është shumë bosh këtu. Dua të marrë ca neon signs, dua të vetë ca neon signs aty, dua të vetë një neon sign aty, por avash, dhe i bej edhe këto. Kemi edhe këta karigen tjetër këtu, që jemi dyçka, edhe ulemi të dyçka këtu e rim, edhe jastekë është Frida Kahlo, nuk e di po egziston jastekë një bukur se kjo, edhe këta ma ka den goca të Oniro Studio, goca që më ka den edhe pikturën, ju thash, adhuroj punën e asajt, shikoni këtu tani. Doli lojti me të jatin pak me top e vdicu. Hoqa qarqafit që kisha me që nëjse barabart është e dojnë droja, edhe pjesa me e bezdishme, ta fusën këta në vend tani. Edhe unë që jam super e lodhër. Këte që është për robat, mos jetë më mirë të vedi ku këtu. Me gjarat mbyllet aman. Ah, mbyllet, atërë në shbomb këtu. Dhe fesh edhe lilestre dhe... Je bërë shumë profesionist për gustot e mija. Shumë e mirë! Shumë e mirë! Nuk kuptoj pëse thu që është budova dhe kja ambel. Po mirë, është ambel, po shumë e mirë. Mirë më njës me pjatat edhe gotat e të gjithat të larat, se dje i vura, po sot e vura në funksion. Inxurje edhe mjaftu e shumë të thara, më të them, kam thjesht sa pika, edhe i ka bërë dritë. Si ka mundësi, si bëjt kjo gjënë? Okej, kjo është të laj pjatat, e di e kuptoj, po nuk e di e që do i lanë të ka që mirë pjatat. Base këto nuk ishim për lavastovilje. E shikoni si është bërë me të zezë, nuk ishte më për para kjo e zezëa, e jam bërë të katër ta. Do me thënë që këto nuk ishim për lavastovilje, nice! Këto sirtarit sistemova, vura të kjo për shëmbull të gjitha kablat njërën tjetërën. Vura këtu të gjitha gjërat që kanë të bëjnë me kamerat. Kamerat, baterit e kamerave, një kaqavit, më besoni duhet edhe për kamerat kaqavida. Këtu
këtu mundohet të vete kjo të gjitha për shembull prizat, bateritë e reja që mund të na duhen 1 metër, gjëra që mund të duhen, plus gjërat që lyen Klajdi, lyen, domethënë pikturon ndonjëherë kur ja thot truri, edhe kam edhe një gjë të vogël këtu për të qepur. Jo se di të qep, po të duhet e kam. Edhe në fund, kacoleta kjo për të ndruar shesës, edhe këtu ca kremra kur të them shpinë e gjëra të tilla. Vetëm sertari parë më ngeli pa rregulluar. Duhet të kisha blerë dhe një organizues më tepër. 2, faktikisht, për këtu brende. Por herën tjetër që dekim të ikja, dhe bëj. Erdi. Dhe të pa? Si. Mirë që erdi krevati, po duhet di kusht të montoj këte krevat. Edhe Klajdi sot ikën, do me thënë, më tha që më pas drejke të haje, pas taj donice, do ikë që ka gjosht të ru. E nuk e ti po do eri ta montoj krevatin. Do, vem këpucët e Klajdit, cilat jam bërë të qelbura, i kam bërë me dorët, se tani janë yll, i kam lërë njërë me dorë, pa do i fusë tani këtu. Shikoni kush po vjen duke folur në telefon, burë buraki, erdi buro biznesmen. Qare buro? Qare da. Ora, ndihë, nuk mund të ngrejnë. Mine këtu, apo gjatë. Wow! Aaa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 a
sa më merë më vete. Po përse merë këtë? Po përse merë këtë? Ka përse merë këtë? No, no, nuk është këshu. Ha, pika ndë. Prit, nuk ka doreca kjo gjë. Aaaaaaah! Se dhe ikim pun, bro. Kik! Dhe mi apisht e dorë me pregatit valigja, unë përveç është ti do një dorë. Bjutin të avura, karikusat i vura, që tjetër të duhet? Ćao, jes. Ćao. Pa jetë, ting. Robat e tjera për të larë. So beautiful, so pretty, so pretty, so pretty. Kam bënë kënde dyja stek, ande është vetë që klajdit që s'kam tjetër për momentin. E kam ditë shka lartë, nuk e mbaj menë qërë kam lartë, duhet vajtër, duhet parë, po për momentin këshu kërët e gjigant, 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 e prapë nuk e ka zvogulluar fare dhomë. Thjesht tani nuk e di që do bëjmë e pasqyrën. Ku do përfundoj? Ju thosh datë marrat e mobilin nga të përdorurat, po shof që nuk ka shumë vend aty, edhe ajo është e gjerë. Kështu që nuk e di po do mbej aty, po s'do mbej aty, do mërzitem shumë. Me, ne, pun krevat, me në pun krevat, të të të. Pris, ta bëjmë si që duhet, si në kam suar babi t'i bëjmë punë. Eshtë, 25. Qenka? Eshtë 29, thoj. Po do jetë 50 deri këtu, ti kalon kaq. Pak, man, nuk ka zje brenda kjo krevati, akome nuk shtyet. I need help. Mire me ndova unë që të ketë atë baulen aty, po se do me thënë, unë mund të fusë gjera po shkrevatit, okej, okay, se me ndova në behar fut i organet, ku e di unë që atë tjetër fut njerëz, një njeri po shkrevatit. Por, nuk me ndova që me qimet e Milos do futen të gjitha po shkrevatit, edhe aty poshtë nuk futet fshesa, edhe unë do duhet të hap krevatin të nxjerr gjerat që të pastroj aty poshtë, edhe kjo gjë do jetë shumë punë. Ja këtu njerëz, duke punuar, duke fol me burin, duke ngrem patatina me limon me çokoladë. Jetë princash më. Unë personalisht jam super e lodhur, prandaj them ta mbyll këtu këtë vlog, i ka erdhur ora sepse nuk i diet sa i gjatë ka dalë, e ne do shihemi si gjithmonë te videoradës. Mm-hmm.